Kryetari komunës e Preshevës Shqiprim Arifi ka bërë një deklarat të fort, duke thënë se kreu i qeverisë Kosovës Albin Kurti është shpallur non grata nga SBA, edhe pse kjo gjë nuk është bërë zyrtare ende. Në një intervist, Arifi nënvizoi se Kurti, në përmjet formave të ndryshme, ka bërë politika që kanë qenë në dëm të shqiptarëve të Preshevës. Për mua ka qenë e qartë që kjo marrëveshje do të realizohet. Pikpamjen ja tregova dhe Osmanit. Albin Kurti në SBA, edhe pse nuk është zyrtarizuar, është një person non grata. Mirë po ne kërkojmë vazhdimësi që të kemi të drejta tona nga qeveria dhe kushtetuta e Kosovës. Deklaroi Shqiprim Arifi teksa theksoi, duhet të jemi të lirë në bazën e perspektivave ekonomike, të përdorim simbolet kombëtare. Kam qenë gjithmonë kritik ndaj vendvendosjes. Në tre vitet e fundit, Kurti në format të ndryshme ka ndërhyrë në dëm të shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se marrëveshja arritur në Ohër duhet të zbatohet në tërësi dhe shpejt. Ai tha se ajo duhet coptuar me synimin që të merren pjesët e preferuara. Kemi nevojë për një zbatim të saktë dhe të shpejtë të saj. Prandaj do të ketë një takim të krye negociatorëve ku nga ana e Kosovës është zëvendës kryeministri Besnik Bislimi. Së pari, marrëveshja duhet të zbatohet e tëra. Nuk ka mundësi që diçka të zbatohet e diçka jo. Ashtu siç nuk mund të ketë nënshkrim të njëanshëm të marrëveshjes dhe aneksit. Prandaj nuk duhet të ketë as zbatim të njëanshëm. Marrëveshjen nuk duhet ta coptojmë duke i marrë pjesët e preferuara, deklaroi kryeministri Kosovës. Ndërkaq Kurti u pyet edhe për fjalën urgjencë, për të cilën tha se ajo u përdor për çështjen e të pagjeturve. Njohës i mardhënjeve ndërkomtare Akri Qipa ka thënë se rezultatet e takimit të 18 marsit midis Kosovës dhe Serbisë në Ohër ishin shkënjyese. Ajo shpresë për shkak të angazhimit të madh të partnerëve ndërkomtar, rezultati përfundimtar pritet një marrëveshje pranuar nga të dyja palët. Sipas Qipës, ajo që është arritur në Ohër mund të përdoret nga Serbia për të shmangur angazhimeve. Njohës i mardhënjeve ndërkomtare mëtej ka thënë se nga kjo marrëveshje Kosova ka arritur një gjë pozitive: shmangjen e përdorimit të drejtpërdrejtë të nacionit asociacioni komunave me shumicë serbe. Qipa ka shtuar se marë parasysh diskutimin autoriteteve serbe ndaj komunitetit shqiptar në Serbi, përkatësisht Luginës e Preshevës Lëvënd për kish kuptim fakti se si ambasadori SBA-s në Beograd, nuk e ngres zërin për këtë çështje. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se Serbia gjatë gjithë vitit 2021 dhe 2022 ka insistuar që zbatimi e asociacionit të jetë parakusht për diskutimin e marrëveshjes. Kurti thot se nuk e ka lejuar që asociacionit të jetë parakusht për zbatimin e marrëveshjes. Këtë e ka bërë pas takimit trilateral që kanë pasur më 18 gusht me përfaqësuesin e BE-s Josep Borrell, emisarin special të dialogut Miroslav Lajçak dhe presidentin serb Aleksandar Vučić. Serbia gjatë vitit 2021 dhe 2022 ka insistuar tërkohon që zbatimi i asociacionit të jetë parakusht për të diskutuar për marrëveshjen. Kjo ka përfunduar më 18 gusht. Më datën 18 gusht në takimin që kemi pasur me Borrelli dhe Lajçak, njëherë bilaterale, pastaj trilateral dhe me presidentin e Serbisë, përfundimisht u vullos që të fillojnë bisedimet për kornizën e përgjithshme të marrëveshjes. Tri javë më vonë na vjen drafti i parë. Ai është momenti që unë asesi nuk kam lejuar që asociacioni të jetë parakusht për marrëveshje sa i përket zbatimit, të jetë në preambul apo nenet e para, por gjithsesi vetëm në kuadrët të atyre 39 marrëveshjeve që unë dal kryeministër tërësisht jo serioz, nëse them se nuk jam bërë, tha Kurti. Presidenti Vjosë Osmani në samitin për demokraci të organizuar të mërkurën virtualisht nga shtëpia e Bardhë ka thënë se Kosova gjatë vitit e kaluar ka bërë progres të jashtëzakonshëm në avancimin e demokracisë, forcimin e sundimit të ligjit si dhe luftimin e korrupsionit. Ajo ka thënë se Kosova është duke zbatuar strategjinë kombëtare për sundimin e ligjit, krahas reformave të pakompromisë dhe me ritme rekorde për të garantuar një qeverisë llogaridhënëse, të barabartë dhe efektive në të gjitha institucionet publike. Demokracia është më shumë se thjesht një sistem qeverisje. Për Republikën e Kosovës ishte dëshira e fortë për demokracisë që siguroi rrugën tonë drejt lirisë dhe pavarësisë. Dhe duke forcuar atë sot, demokracia do të na hap rrugën drejt një të ardhmen të ndritshme brenda institucioneve euroatlantike. Në thelbin e saj, demokracia ka të bëjë me të drejtën për të zgjidhur drejtimin, për të ardhmen dhe fatin tuaj. Populli i Kosovës ka zgjedhur rrugën e vet. Samiti këtij viti për demokraci ka qenë sigurisht viti ynë i veprimit. Me forcë dhe entuziazëm të plot kemi punuar për të zbatuar zotimet, të cilat i kemi përcaktuar vitin e kaluar, është shprehu me Stiersh Osmani. Osmani ka deklaruar se Kosova e di shumë mirë se si ndihet një popull i pafashëm i cili në lëkurën e vet përjeton një luftë brutale dhe gjenociale. Dhe pikërisht sepse e di mirë këtë dhe pas një mëdyshe vendosëm menjëherë sanksione kundër Rusisë dhe kemi mbështetur pandaluar popullin e Ukrainës. Kryeministri Albin Kurti ka folur për marrëveshjen e Ohrit dhe asociacionin e komunave me shumicë serbe. I pyetur nëse do të ishte në opozitë do ta kundërshtonte propozimin evropian dhe asociacionin, Kurti ka thënë se qëndrimi i vetvendosës nuk e ka ndryshuar.
Mos kërkoni prej meje nëse dua të jem në opozitë, sepse na kanë votuar mbi 400.000 qytetarë, që është 36% më shumë se krejt partitë e tjera së bashku. Unë jam kryeministri i Kosovës dhe e kam trashëguar një marrëveshje të mëhershme. Andaj unë po mundohem të bëj më të mirën për vendin tonë, tha Kurti. Mandeja i theksoi se qëndrimi i tij për asocionin nuk ka ndryshuar, edhe atëherë edhe sot jo Zajednicës. Pra strategjia ka ndryshuar, por koncepti është i njëjtë. Kurti e ka mohuar se vetë menaxhimi ka të bëjë me vetë qeverisja apo vetë administrim të komunitetit serb. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë se nuk i ka ndryshuar qëndrimet në raport me të kaluarën e tij. Ai ka thënë se qëndrimet skaluarës kanë ndodhur në momentin kur lëvizja vetëvendosje nuk kishte qenë subjekt garues në zgjedhje. Kur un kam garuar në zgjedhje, shumë probleme tashmë kanë qenë fakte. Nuk është e mundshme të ndryshoj krejt çfarë dua realitetin, edhe nëse nuk e dua as një milimetër atë, tha ai. Më tej ka shtuar se më mirë për Kosovën do të kishte qenë që ai të ishte kryeministër në vitin 2010, por sipas tij kjo nuk mund të kthehet më. Nuk mund ta çoj veten tash në vitin 2010 e ta lexoj këtë dokument sepse janë 13 vite ndërmjet. Un nuk mund ta kthej kohën. A do dëshiroja të jem kryeministër prej vitit 2010, besoj që do të ishte më mirë edhe për Kosovën, por tash jam kryeministër në 2023-in. Kurti tha se i ka ndryshuar vetëm strategjin, teksa qëndrimet i ka të njëjta. Qëndrimin tim vetëvendosës nuk e ndryshoj asnjëherë, por tashmë jam kryeministër i vendit. Un kam trashëguar një situatë që duhet ta menaxhoj në mënyrën më të mirë të mundshme. Nuk e kam shpallur pavarësinë që LUÇK-n jashtë, as nuk e kam pranuar planin e Atisarit. Kurti më tej shtoi se marrëveshja Orit nuk është e shkëlqyeshme, por nuk e synon të ardhmen e Kosovës. Presidenti i Malit të Zi, Milo Djukanovic, në një intervistë për Zërin e Amerikës ka folur për zgjedhjet në shtetin e tij dhe për rrezikun që po i kanoset Malit të Zi nga nacionalizmi serb. Politikani malazez thotë se nacionalistët serb mendojnë se janë në një moment të mirë për shkak të mbështetjes nga Rusia, dhe sipas tij po përpiqen të arrijnë synimet që nuk i kanë arritur në fillim të viteve 90. Ai ka deklaruar se është e dukshme që nacionalizmi për Serbinë e Madhe është shumë aktiv në Ballkan, dhe këta nacionalistë po e kuptojnë që po afrojnë momenti kur do të duhet të përballen me faktin se e kanë humbur Kosovën dhe se tashmë do ta shohin Malin e Zi si opsion, por i thekson se do të ketë dorëzim përballë diçkaje të tillë. Presidenti malazez përsëriti vlerësimet e tij të mëparshme, se bota serbe është një miniaturë e botës ruse, duke shprehur besimin se dënimi i kësaj ideje në qarqet ndërkombëtare nuk është ende në nivelin e duhur. Nëse zgjedhjet në 4 komunat veriore të banuara me shumicë serbe mbahen më 23 prill, pa pjesëmarrjen e listës serbe, është realiste të presim rindërtimin e barikadave. Kështu deklaroi drejtori i Forumit për Marrëdhënie Ndëretnike në Beograd, Dušan Janjić. I pyetur nëse argumentat e përfaqësuesve diplomatik ndërkombëtar të Kosovës janë të vlefshme, se si do të mund të formohet asociacioni pa pjesëmarrjen e listës serbe në zgjedhje, a i vlerësoj se këto janë qëndrime të njëjta me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Teza e tyre nuk është korekte, sepse si pas marveshjes e ohurit, statuti asociacionit komunave serbe duhet miratohet brenda 30 ditësh. Marveshja ju në fuqi vetëm kur të verifikohet ajo që është bërë me vendim politik, por jo me lëvizje administrative, ka thënë ai për Danas. Janjić fajsoj gjermanët dhe francezët se duan të minojnë dëshirën e administratës amerikane për të pasur sukses të dukshëm deri në muajin maj. Mendoj se sillja e Francës dhe Gjermanisë është e papërgjegjshme dhe se ata objektivisht duan që kriza të zvaritet dhe të minojnë dëshirën e administratës amerikane për të patur një sukses të dukshëm në muajin maj, ka thënë Dušan Janjić. Duhet të ketë para datës 23 prill një deklaratë qartë nga Quinti se është arritur marrëveshja për plotësimin e vakumit të sigurisë dhe institucionale, se Beogradi është pajtuar që serbët të kthehen në institucione përmes zgjedhjeve, kështu që le të ndodhë më datën 23, por më pas duhet të shtym afatet e regjistrimit. Gjëja e dytë që duhet të ndodhë është që të fillohet çarmatosja dhe të fillohet kthimi në institucione, që nënkupton edhe zvoglimin e prezencës së fortave speciale të policisë Kosovës në veri. Janjić theksoi gjithashtu se mund të parashikojë me përgjegjësi se nëse nuk respektohen këto element, mund të priten barikada në veri. Ndoshta duan që zgjedhjet të mos bëhen dhe për këtë e akuzojnë Serbin, por kjo nuk ka fare të bëjë me marrëveshjen për rrugën e normalizimit të marrëdhënieve, deklaroi mes të tjerash Janjić.